duen duar trokitit edhe nga shpituaja do tjetë dit maestro shkjo ju a thash nuk më besuat ja prova në këto momente miqë të dashur e, njojnë gjithë si maestro e, ata që njojnë herët janë të bindur që është maestro dhe nuk është theshtë pseudonim Zonja Zotrija, Armaldo Klojqë është me ne, mi mjë më gjesë mirë se erë Mi më gjesë, kam i da ja. Po si e më Zotrija? Po, mirë duke mi kështë. <laughs> duke është mirë dhe shpesoj t'i është mirë. <laughs> në fakt, po të thoja pak më herë. Jere... Duhet me thonë mirë, se po të keqë prap s'ta shanjë njëri halin. Ju jo, qefi bë, qefi... Thuj mirë, jemi mirë, ka dashë zoti, me shnetë jemi mirë. Êshtë që kërë fleksë blikë brada ju këlloj forë se kështë edhe në qëndrim duke. Jo, nuk është Apo vetëm e fleti Big Brother, brada, por... Aty. Kemi qënë mirë, jemi mirë, jemi mirë. Pa përësisht peripecive që kemi kaluar, por Shëndet i ka rëndësi rratë pak. Mos ta filloj me peripet, si se e, një pjesë madhe publikut ka shumë admirime dhe dashuri për ty, edhe para Big Brotherit gjatë, por edhe, edhe pas ti, ke pasur edhe një uh, le së postim vogl, të një ke hyrë të një uh, rrymë tjetër, nuk ke shumë të muzika klasike, se sa të ka aktivitetet uh, të themi, të karriera e, e zakonshme e popstarit të një më. Uh... Ky devijim në fakt nuk ka qenë prej dëshirës time, por ka qenë më tepër imponim mm. kundrejt dëshirës time. Kam qenë i detyruar për të qenë pjesë e kësaj rrymë muzikore, edhe pse unë kam thënë që për para se të filloja muzikë klasike, kam kënduar muzikë populore në përgzime në përfesta familjare, por kur ti kryon një familje dhe do të rrisësh fëmijët, do gjesh të gjitha mënyrat për të krijuar të ardhurat për, për të rritur fëmijët. Besoj që po, pra nuk ka qenë zgjidhja dëshira ime, por ka qenë një pasojë e një ndërprerje së marrëdhënieve të punës në institucionin ku punojan teatri në operës dhe baletit, që jam larguar nga puna dhe u detyrova pastaj që të gjeja rrugëzgjidhje të tjera për të pasur përfitime monetare. Një sekondë, një sekondë, se kanë pësujmi uh, sigurisht një pjesë e madhe e publikut e pa tek te një video, jo, tek te protesta e opozitës, uh, kur edhe para uh, saj, po kam përstimi një pjesë e publikët për me veshkë në të mëndet, ty nuk jemi pjesë e teatrit kontar të Obras dhe Baletit? Unë e kam thëmë, por ndoshta nuk publiku pasë e nuk ka qenive mëndshëm, unë që prej daljes së shpis e Big Brotherit, uh, më kanë larguar nga institucionit e atrit Obras dhe Baletit, drejtoresha Bigela Vështina, dhe unë kam, uh, po thuaj se gati një vite gjysëm që jam pa punë në institucionin e teatrit operës dhe baletit. Për cilin ti s'ka gjua shumë ja, një zëtë e ca vjetë. Uh, Me gjithë shkollë, se i shkonë. Të them të drejten, kur uh, këthej kokën brapa dhe mendoj se qëfar për pjek e shkan bërë për të arritur, deri atje, emocionohem, pak sepse është një pun jashtë zakonisht e madhe, është një investim shumë i madhë, edhe nga ana monetare, por nga ana psikologjike dhe sakrificat që ka bërë familia për mua për të qënë gjithmonë uh, pjesë ati teatrit si solisti parë. Pra, që të jeshtë solisti parë duhet të sakrifikosh shumë dhe të investosh për të mbajtur atë të pozicion pune që ke. Por, fatke si, si shdo gjë që ndohët në Shqipëri që uh, nuk vjetë logjika për para emocionit, a që ofës kjo një emocion personal, individual apo... Politik? Në base dhe politik. Në të po, no. po për dikëtë qënë etiketuar le themi si një personash... Po, rebele ko, dhe ti se e përmëndëm me se mistrat. bindjet e mija i kam pasur gjithmon të djatha, po nuk i kam shfaqur në publik. Por kjo nuk do të thot që të kem një sulm politik për, për atë uh, mënyrë të artit apo profesionit që unë ushtroj të, si të ketë politikim politik. Kur, kur këndonë të oskër nëse Por në base dhe mund tjetë se ne nuk i dim sepse politika i shtrin tentakulat shumë thellë dhe ne vej themi nga njerë që uh, kure merë veshti nuk i djetë se ku ka dalë ty minë. Nese, qështë ne në këtë emisione kemi uh, <hë> Unë nuk duha të trajtoj politikisht problematikën. Me që të... A, të jemi sinqertë për këtë... Do qëndrojmë të teatrë, operas dhe baletit, ne nga kjo stu... Unë duhet t'im korekt në vete një rratë parë. Ne kemi sulmuar Abigela Voshtinën si një emërim pasensën në kryet të teatrit të operas dhe baletit. Kemi pasur dhe artistët më hershëm që e kanë denoncuar zonën Voshtina, ka pasur probleme me aktivitetet, ka pasur probleme me bugjetet, a, a ke pasur ti pjesë e kësaj historie për me Zonja Voshtina? Të një, Zonja Voshtina, pa dyshim që kur erdi në institucionin e teatrit operat dhe u prezentua, ishte një person që nuk kishte as kontribut në të teatr, apo në retin artistik, kulturor në Shqipëri. Ajo dhe. e zhvillonte aktivitetin e saj jash Shqipëri, eh? nuk kam informacion që farë aktiviteti zhvillonte, sepse nuk më ka interesuar ndonjëherë, por u kuptua që ishte një katapultim politik. Dhe pa dyshim që njerëzit që uh, nuk kanë një karrier të ngritur apo një karrier të sukseshme, kanë pjesën tjetër që në bështetën nga politika për të rritur qëlimet e tyre edhe në karrierën profesionale. Zonja Vështina që ditë në parë që ka ardhën institucionin e teatri të operës dhe ba baletit, personalisht me mua, ka pasur një rebelim të të mërshëm dhe ka pasur një komunikim shumë të ashpër verbal për uh, arsye pune. Pra nuk erdi si një person që të kishtë një komunikim normal me punojësit e të arsye. A zëtë admirot e artistit e dhe, dhe e që ditë shme është sepse uh, në shfaqen e parë që kam dhenu në të atërën operës dhe baletit kur ka qenë dritoresh artistike, ka qenë opera toska dhe vetë zonja vështina me gjithë ish ministren Mirella Kumbaro uh, më, më kanë admiruar shumë për performansën dhe kanë folë fjalët më të shkëllqyra për mua. Nëse ju performoni kështu, jeni lirë të shkoni ku do. Dhe në basë 10 vjetëve, ose 11-12 dhjetë, dymet vjetëve, komplet këj koncept dhe këj mendim për mua ndryshon aj shumë sa në një mënyrë shumë të rufeshme dhe të shkurëtër, mua zonja voshtina më largon nga puna. Dhe e që ditë shme ashtë sepse zonja voshtina ka pasur një peticion nga orkestra kur Mirella Kumbaro ka qenë ministre. Për e mbaj e kemi raportuar dhe që ka kërkuar të largoj. Po, jo, jo. Orkestra i ka po, kërkuar të largohi. Po, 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 ka bërë bër peticion për largimin e saj për mënyrën se si i trajton të muzikantët. Dhe politika që bëri? E mbajti, vetëm për të shtruar presion ndaj punojësve të institucionit. Që të thotë atmosfera nuk është da tjetër, që mirë. Sepse po të ambante që të bëndë të një reform radikale në teater, atyre do të duartë rokisim dhe do të falenderonim. Por e mbajti vetëm për të shtruar presion dhe ndaj kujt, ndaj uh, punojësve, apo solizve, apo orkestranve të a. Pra, një mbështetje politike ka që madhe, je pasaj të drejten që ta përdori institucionin si qifligun e saj privat. Dhe nuk jam i vetë unë që më ka hequr nga puna, për para me e ka qënë një drejtoresh artistike, e cila e ka hequr nga puna, solgiste, pastaj në administratë, Gjese, kam shumë pyti ka të një. Ka, ka shumë të tjerë që ajo i ka lërguar nga puna. Kam, kam shumë pyti, uh, Armaldo, me gjithë dhe do përpichem të jemi sa më konqizë. E para, uh, pse duhet a bëjt dikush, se është që ki idiotësi nga ana e menagjimit? Një drejtor të atrit operas që ka uh, solistin e vetë kërësor, në një program të jetë famshën televiziv, i cili pavarësirë se nuk ka lidhje me personajët e tjerë që janë atë brënda bën rukëtim, pëlqet nga publiku, të rejqë vë mëndje, pse i largon në atë moment që a i shërben asaj më shumë se kur, apo mund t'i përshqip pun më shumë se kur nëse e përshon nga puna? Flavio, unë kam arritur të, të dalë në disa konkluzione dhe mendoj që arsyet mund t'jen tre, është ose arsyet politike, ose gjelozi artistike, ose pasaj rësye personale e, në mardënën që ne kemi pasur në institucion. Të një, unë mendoj, mendoj që duke qënë se unë kam qenë opozitar në atë institucion, edhe për kontratat kur ka Ardhur i Lir Kerni si drejtor, unë kam gritur zëri mediatikisht, gjithashtu dhe për logon po, e teatrit, e cila ishte një, një abuzim, 20.000 euro vizatimi. 20.000 euro. <laughs> uh, unë kam dalë për televizionet dhe e kam uh, denoncuar këtë fakt, uh, por gjithashtu edhe në problematikat që ka pas teatri dhe institucioni brënda, unë e kam gritur zërin, sepse natyra ime, natyra ime është që tjem njëri drejt dhe uh, të drejtën ta duam dhe ta respektojmë për atë që ka të drejtë, për meritokracinë në fund Por mendoj që largimi ka qenë sepse duke marrë një emër dhe një famë shumë të madhe, uh, un mund krijosh as si një z akoma më i fuqishëm për kundërshtues problematikat të që mund kishte institucioni. Dhe kjo mund të ketë qenë arsye kryesore që un uh, sot jam pa punë dhe, dhe drejtoresha më ka larguar nga puna. Por nuk është e drejtë që me futjen time në Big Brother duke marrë një emër un të madh, pa dyshim që dhe emrin e ka marrë dhe institucioni ku unë punoja. Dhe kjo do ishte një bashkëpunim shumë i fryqëm për institucionin dhe për publikun dhe për ta kësa pagusit. Dhe për ta fruar një publik tjetër të muzika klasike. Që, absolutisht që se, se jo. Ja. Absolutisht. Unë kam qenë gjithmonë pozitiv në këtë drejtim. Kemi pasur dhe diskutime dhe bisedime bashkë me njëri tjetërin për të bërë pjesë e kësaj dashamirësie të një publiku që ta të të tërhisht sa pësa më shumë, por drejtori i fshatit si duket. Sa detyra kryesore një drejtori si ta mbushi teatrin me një publik që Si si? Ajo është detyra kryesore një drejtori si ta mbushi teatrin me një publik që nuk e frekuenton zakonisht, ajo ka qenë pjesë tjetër. Pjesa diskutimeve por... e kanë thënë publikisht këtë gjë. Por mendoj që dëshira e drejtoreshës ka qenë që të më lindte pa punë dhe ku ka qenë vështirësia më e madhe që un kam kaluar në këtë pjesë? sepse kur dola nga Big Brotheri dhe më konfirmoi që ne kemi filluar procedurën për pezullimin tënd nga puna, mua më ra qelli mbi kokë sepse kisha një grua shtatëzane dhe një fmit mitur për t'i rritur. Pa dyshimi kërkova drejtoreshtës që i thash, nëse ju e mendoni që unë nuk jam më i aftë për të kryer funksionin e tenorit parë, kam nevojt më caktoni në një pozicion tjetër që unë të marrë një pages. Sepse unë kam 18 vite punë aty, kam 18 vite kontribut, 18 vjetë që kam kënduar vepra operistike botërore e kam bajtur pozicionin e solistit par dhe nuk kam e, nuk kam blen as një shfaq pa bërë. Si smur, si pasmur, si në kushtet vështira, si jot vështira, pra kam qenë gjithmon korekt me punën dhe është e papranush me sot në 2024 që një drejtus institucioni të përdori këtë loj mënyre duke pasur pozicion politik dhe i pushtet politik për të larguar nga puna një punojës i cili e ka bërë dhe tyra. Ta përnë pak më të thjeshtë dhe për ata që përna ndjekin. Ti thej gjatë kohës që ishin në Big Brother, ishin marë këto veprime. Uh, ti para se të futëshen Big Brother, ishen në punë, si që kishe 18 vjetë që ishen punë, apo jo? Po. A i njoftove që po shkonë, po bëngë të gjënë? Po, ishin pa të shimë, unë ka marë një leje në institucionën e teatrit atritopras pa të drejtë roge, për të pjesë e këti formati pra e dini që, dhe pa dushim dhe, dhe institucioni e ka pranuar lejen time. Pra, ka qënë djeni se ku unë... Pra, dha leje e shkonë në Big Brother, të thënë. Pa, pa. Dhe pa, kur dole, thënë... Kur dole, pas ta janë papun. <laughs> Je pa punë. Dhe prita, dhe prita, dhe prita se mos më... Mos ishte në trilë... Mos futesha për sërim punë, Se problemi është që unë jam i aftë akoma për ta bërë punën, nuk është se jam i pa aftë edhe dole pa punë. Mua kjo më qudit, kjo fakt më qudit, unë kam baruar një akademi artesh, me notat shkryqyra, kam bërë një master ja shtetit, jam në një mosh të cilën, akoma mund t'ja kontribut në institucion si solist. Por të më ndërpresësh mua karrieren, skenën, vëndin ku unë jam rritur, për arsye që vetëm ajo i di, unë nuk arrit të kuptoj. Dekor, ti majmë më ratë, kush është sot në vëndë të ndë? Kush të ka zonë Aktualisht, sot nuk ka solist të teatrit të, të operat dhe baletit si tenor. Si, nuk... Bëten... Nuk ka. Nuk ka. Vëndin tim, që t'jemi më drejt për drejt, pozicionin solisti parë si tenor, ajoja ka kaluar një mezzo-sopranoja. Grua. Femër. Dhe problemi është se sot, aktualisht, janë solistet para dy mezzo-soprano. Pra e galeon, pra, pra, në, në struktur, vetëm që ti mos jesh. O, nuk ka më vënd solisti parë në teatrin të operat dhe baletit, jeshtë tenor nuk hapen me audicione solisti par tenor, sepse këtë vënd ajo ja ka galuar një mezo sopranoja. Se shiko, më shikon si i habitur. S për, s për, këptoj, e, se dikush duhet ja bëj vetës vetë atë gjëpë, se duhet prej si këmën e vetë dikush. Unë nuk arrit të kuptoj dhe unë nuk e di se e ka bërë këtë gjë, sepse kur në struktur ti ke solisti par tenor, solisti par me du soprano, solisti par bariton, solisti par bas, solisti par qarka qa, qa tjetër, bariton, Si mund të bësh i tani dy solistet para me dhe soprano dhe të heqesh një vën nga struktura solisti parë të Unë informacion të brëndë që nuk kam, po di që një soliste e par me dhe soprano është, është bërë. Këto janë gjera shumë vogla. Po, a, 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 kjo përpikja për të të hequr, se ta shi të qëndrojmë pak të letrat, se jam i bindur që ti do e ndjekesh edhe ligjërisht. Ka filluar gjatë kohës që ti ishe brënda, shpiz Big Brother, apo më pasë? Flavio, uh, tani, unë kam hapur një gjyqë me institucionin, me teatrin operës dhe baletit, dhe mendoj që më shbërë pa drejtësi për deri sa kam hapur një gjyqë, se në qofëse nuk Sibisht. do mendoja që më shbërë një pa drejtësi, e s'kisha pëse të hapja një gjyqë. Uh, nuk duaj që të hapem në procesin e gjyqësorë, sepse uh, është një diska që këtë do të shikoj dhe do të vendosi gjykata. Por, pa tjetër që Uh, procedura ka filluar që kur unë kam qënë brënda shpitë Big Brotherit. Dhe kur temi procedura ta e kanë... Ka pasu një komunikim të këtëko me top? Atere, për këtë gjë, për këtë gjë, ju duhet pyës një ish mentorën ti me Lorina Migja, Arbana Osmanin dhe Eduard Grishajn, të cilin kanë qënë uh, pjestar të produksionit të, të Big Brotherit. Këta mund të japi një informacion shtesë. E betë me a gjëjë që unë ditë të tem, ditë të tem që unë kam qënë i izoluar në një shpit Big Brotherit dhe nuk e kam pasur sensin e kohës dhe të datave kur më mbaron të leja. A ke komunikuar me këto persona që përmënda? Që... Jo, nuk kam komunikuar, kam koni, kam komuniku, nuk kam komunikuar, tani kam komunikuar dikur, i kam kërkuar shpjegim dhe arsyen që pse ka ndodhë kërë situatë, po nuk kam marrës një përgjigja është E qartë, e qartë qart. Ndërko uh, uh, Armaldo jam pak uh, I, i të rënditur nga Historia që përmë të rëkonë me sënë të rritën se Kemi të gjuar për padrecinë këtë vëndimi Jemi të mësuar, po kanë ca sa nivelli që edhe si janë bandë Tani, unë nuk me ndoj që kemi të gjuar Ne jetoj me padrecinë të bandë A keti një moment të Do e ribëjë gjithë shka që ke bërë? Qoftë edhe për të qënë Armaldo si që ka qënë? Uh, Flavio Unë për rukëtimin tim që kam djekur, deri ta një uh, nuk jam pishman dhe nuk jam bërë pishman. Uh, në rukëtimin tim, unë do ishtë, duhet të isha pak më uh, mund temi më inteligent ose më, më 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 kërkus ndaj asaj padrejtësie që mua më shbërë pra duhet isha më kërkus në momentin e duhur. Hurt. Por kjo nuk do të thotë që unë duhet të lë këtë situatë që më shkryuar dhe të zbe, por do të kërkoj me fort, sepse unë e kam thënë dhe në vidjen e parë, uh, unë për fmit e mi do të shkoj në fund kësaj situate me të gjdo kosta. Që do të thot kjo? Me gjdo kosta, do të thotë me gjdo kosta. Unë do jem televizion, do të uh, do t'i them publiku që kjo është një padrejtësie cila kur arrin të më bëhet vetë kur arrin të më bëhet mua një artisti që ka përfaqësuar Shqipërinë brenda dhe jashtë vendit në emër të institucionit teatrit të operës dhe baletit imagjino me punojësit e thjesht të administratës se çfarë mund bëhet dhe çfarë mund të ndodhë dhe sinqerisht është një situat shumë problematike sepse duke menduar që ë uh, drejtuesi i institucionit shkarkon nga puna pa të drejtë Uh, një punëtor dhe në këtë, këtë situatë, mardhënja mi distyre, shko në gjyë, gjukata, mjep të drejt mua, përse prindrit e mi, prindrit e tu, ti Flavio, duhet paguen një taksa dhe më shpërblim roga për këtë person. Jo, ti nëzirë nga gjepi drejtu si institucionit. Dhe ta kuptoj se qëfar është ti bësh dëm tjetrit dhe pa drejtësi tjetrit, kur ti e nëzirë nga gjepi dëm shpërblimin për atë. A, nuk më... Do e të finjë ato rase tjetër. që do përfundojnë në spak, në dyrët spak? A <clears throat> nuk e dim të t'jallëm kohës. Në dyrët e përfundon a i person që abuzon me pushtetin dhe me taksat e, e popullet. Por duat të tem dhe i tjetër, Flavja, që më ka bërë shumë për shtypje. To. Kam kërkuar, për para se të arrik, dhe këtu në institucionin tuaj, kam kërkuar takim me këshiltare në Kryeministrit, me Vali Bishgën. Më priti por si që më priti më përcalli. Po institucionat e kulturës, ministri... Kërkova të kim me ministrën Elva Margariti, më priti një këshiltari saj, dhe si që më priti ja shtrobat gjitë problemin, i thash, nuk dua vetëm tjem në mardhënje pune. Qoftë në një pozicion, jo si solisti parë. Ndo shta në ansambl, ndo shta nuk e di në korë, vetëm thjesht unë të kemë kontakt me mardhënjën ti me me zërin, të punoj dhe të studjoj. Si që më pritën më djuan, nuk më dhanë asë një shpegjim. Tani kam kërkuar një takim me Ministrin aktual të kulturës, që këtë takim është kërkuar që në maj, e deri sot e kësaj dite që flasim, zero përgjigje. Përgjigje. Pastaj mos temi, kam kërkuar ndim dhe nga shumë uh, deputet, ish ministra, zero në dim. Qëfar dhe i thoje, pyte e fundit kjo, a bëgjene vështina për në ndjek, qëfar dhe i thoje asaj? Uh, do t'i thoja që duhet më rikëthesh në punë sepse unë jam akoma i aftë për të dhënë për skenën dhe për publikun që më ka ndjekur, më ka respektuar, më ka vlerësuar dhe më ka duar të rokitur. Kjo është ajo që dua t'i them. Mënyrat i ke nga më të ndryshme për të më këthyrë, pozicionit i kenga më të ndryshme, nëse dëshira jote bashkë me dritorin artistik do jetë që mua të mbëj pjesë të teatrit, duhet më rikthesh pa tjetër. Pastaj, nëse dëshira jote bashkëdojnë që mos më rikëthesh në teatr, pa dyshim që unë do shikoj të gjitha mënyrat për të rikëthyre në atë institucion, sepse e kam fituar punën me gjatë atje dhe nuk jam lerguar për pa është Êshtë gjithur një, një kleçkë por jam larguar sepse nuk më duan aty. Kjo është jo pak për sigur. Armali, unë kam nëvej për një premtim nga ana jote që do e ndjekim edhe bashkë këtë histori, do i riktejim kësaj me, me hapat edhe me zhvillimit që do të kezët. Tani më që edhe ti vendose të apësh publike dhe mos të ndjekesh me elegancën që ke ndjekur dhe në këto momente, është sigurisht një nga ato të qështje që do të jetë edhe simbolike për, për publiku, ndaj Besoj e kam këtë premtim që do të rikëthejër sërështë. Pa tjetër, do të rikëthejëm dhe shumë falim derit për ftesën dhe hapsiret që më kryuat. Me këlajësi absolutë, mi që të dashur. Ishim me maestro, në vijqë shumë nga ju do e shirë këtë video në YouTube, do i rikëthejëni. Ndaj, thirini mëndje, së njërez, deri në esër, dhe përqafime, kujtes punën.